Policia e Kosovës ka dhënë çasje ekskluzive në Albania. Konfirmohet çdo gjë është në rregull. Ky është një prej kamionëve që është përdorur shenjat e luftimeve në ende të dukshme. Kanë sulmuar policinë e Kosovës. Gjërte manasirit të Banjskës, të askush nuk hynë e nuk del nga kjo derë. Tanë jam njëjtë krenore si kur ka qenë gjallë. Tash vetëm Kosova e din që baba jem është hero, apo unë gjithmonë e kam di që baba jem është hero.